Industria ushtarake, prodhimi energjisë dhe sektori IT-s janë një fushë e madhe dhe jashtëzakonisht e rëndësishme në të cilën Franca dhe Serbia do të zhvillojnë fuqishëm një partneritet strategjik në periudhën e ardhshme dhe lidhjet e ngushta ekonomike midis dy vendeve do të ndikojnë gjithashtu në një cilësi të re të mirëkuptimit politik, i cili për Beogradin është i një rëndësie të paqëmueshme, para së gjithash për shkak të sfidave të mëdha në lidhje me Kosovën dhe Republikën Srpska. Parafërsisht, ky do të ishte një nga konkluzionet më të rëndësishme të vizitës së përfunduar së fundmi të presidentit Serbis Aleksandr Vučić në Francë, ku prit nga lideri aktual më me ndikim në Europë Emmanuel Macron. Qëndrimet e vështira dhe të njohura të perëndimit ndaj dialogut Beograd-Prishtinë për përgjegjësinë e të dyja palëve, Banjskës dhe domosdoshmërinë e zbatimit të marrëveshjes së orit, të cilin Macron edhe një herë prezantoi si piknisje, presidenti Vučić me mjeshtri e ktheu para kamerave në kundërargument dhe i shpjegoi kolegut të tij francez se ku qëndrojnë problemet dhe se për to përgjegjës është kryeministri Albin Kurti. Nëse ka qenë thjesht një përsëritje protokollare e pritur e mantrës zyrtare perëndimore për Kosovën, nuk mund ta dim me siguri. Por ajo që u pa ishte se Macron lëshoi breshëri akuzash ndaj Vučićit, se si pati qenë biseda me dyert të mbyllura dhe sa mund të pritet nga Franca në afat të shkurtër në aspektin e afrimit të qëndrimeve të ndryshme politike me Serbinë, këtë mbetet ta shohim gjatë muajit maj, kohë kur do të vendoset për pranimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Gjithsesi, presidenti francez u pajtua me homologun serb për formimin e Unionit Komunave Serbe, si kushti më i rëndësishëm për qeverinë e Kosovës, që është obligim sipas marrëveshjes së Brukselit të vitit 2013, dhe se si do të votojë Franca në muajin maj për Kosovën, mbetet për tu parë. Do të flitet shumë në kohën që do të vijë, se çfarë do sjell lidhja e një varke serbe me një anije të madhe franceze. Ajo që është e qartë është se Serbia ka nevojë për mbështetje në mesin e vendeve më të rëndësishme të Europës perëndimore, dhe kjo mbështetje është gjithashtu e qartë se nuk mund të vi nga Berlini dhe Londra në kuptimin politik. Prania ekonomisë gjermane në Serbi është shumë e fortë, është mënyra dominuese ndikimi të këtij vendi, por ajo së bashku me Britaninë e Madhe ka disa bastione të tjera në Ballkan, dhe të dyja vendet sigurisht janë të interesuara për shtrirje të gjerë në rajon dhe për t'i vënë pengesa Parisit zyrtar. Historiani dhe analisti politik Srdan Graovac pajtohet se vizita e Vučićit në Paris në mënyrën se si organizua dhe për temat që mbizotërua në bisedime ka një rëndësi të madhe për të dy palët. Nga ana tjetër, sociologu Vladimir Vuletić theksoi se partneriteti dhe marrëdhëniet e ngushta me Serbisë dhe Francës kanë ekzistuar edhe më parë, por është e rëndësishme që tani ato të realizohen në praktik, duke forcuar lidhjet politike, ekonomike dhe të sigurisë. Mirë po, duhet kemi parasysh se nuk duhet kemi iluzione, se kjo nuk do të ndryshoj qëndrimin e perëndimit ndaj Serbisë brenda NATO-s, se tani do të miratohen të gjitha dëshirat dhe ambicjet serbe, se tani Franca do t'i kundërvijet Amerikës dhe Gjermanisë, potencoi Vuletić. Vendimi i listës serbe për të mos marrë pjesë në referendumin për shkarkimin e kryetarëve në veri të Kosovës tregon mungesë të plotë të strategjisë dhe taktikave politike të partisë më të madhe të serbëve atje, e cila në thelb nuk varet nga ata, por nga Beogradi. Kështu ka vlerësuar Dušan Janjić nga Forumi për Marrëdhënie Etnike. Mbajtja dhe suksesi i referendumit për shkarkimin e kryetarëve shqiptar në komunat e Mitrovicës së Veriut, Zveçanit dhe Zubim Potokut, po ashtu dhe Leposavicit derivon ishte shumë i pasigurt, fillimisht për shkak të vështirësive ligjore dhe më pas për shkak të hezitimit të aktorëve politik për ta shpallur atë, si dhe për të marrë pjesë në referendum. Megjithatë, vendosje procedura për shkarkimet të bëhet me referendum, pasi u konstatua se dorëheqjet nuk ishin opsion, sepse si shta kryeministri i Kosovës Albin Kurti, vendimi për zgjedhjet duhet jetë i ligjshëm, dhe ai shpjegoi se nuk kishte të drejtë ligjore, institucionale dhe kushtetuese për të kërkuar dorëheqjet e tyre. Pas vendimit për mbajtjen e referendumit u konstatua mos ekzistenca e ligjit për referendum. Prandaj ministria e qeverisjes lokale e Kosovës nxori një udhëzim
administrativ, ku thuhet se mbajtja e referendumit kërkon një peticion që përmban në shkrimin e 20% të votuesve të regjistruar. Partitë serbe në Kosovë kanë mbledhur një numër të mjaftueshëm në shkrimesh dhe referendumi është caktuar për datën 21 prill. Megjithatë, lista serbe u bëri thirrje serbëve të Kosovës që të bojkotojnë referendumin, sepse beson se autoritetet kanë bërë gjithçka për të parandaluar suksesin e referendumit, si për shembull futja e rregullit që kërkon një pjesëmarrje 50% plus një votues, ndërsa dyshojnë gjithashtu edhe në gatishmërinë e Prishtinës për të njohur rezultatet e referendumit, nëse ai do të rezultojë suksesshëm. Analisti politik Dušan Janjić shpjegoi se pse sipas tij ky vendim i listës serbe tregon se nuk ka strategji dhe taktik për performancën politike të serbëve në Kosovë. Së pari, sipas tij, lista serbska doli me atë deklarat, pasi në Beograd ndoshta është pjekur ideja se diçka nuk është në rregull. Janjić theksoi se problemi qëndron në zgjedhjet e Kosovës të mbajtura në prill të vitit kaluar, të cilat nuk ishin as legale dhe as legjitime. Siç shpjegon ai, ato ishin të paligjshme për shkak të kontradiktës me përfaqësuesit e garantuar të serbe në bashkësitë lokale, që parashihet me kushtetutë në Kosovës dhe me planin e Ahtisarit përballë, ndërsa ishin të paligjshme për faktin se 300 apo 400 votues vendosën se kush do të udhëheqë një komunitet ku shumica është komuniteti Pakic, pra serbët. Janjić pretendon se fillimisht mbështetja e zgjedhjeve nga vendet e Quintit, nga SBA, Gjermania, Franca, Britania e Madhe dhe Italia, dhe më pas deklarata e tyre se zgjedhjet nuk dhanë rezultatet e prituara politike, është fillimi asaj që ndodh sot në veri të Kosovës. Në atë kohë Beogradi lejoi që ato zgjedhje të mbaheshin duke bërë lëvizjen e gabuar të tërheqjes së serbëve nga institucionet, ndërsa Quinti pa në këtë lëvizje të paligjshme të Albin Kurtit një përgjigje që ishte dobishme në menaxhimin e konflikteve, sepse serbët hynë në disa organe atje dhe kështu ju bë me dije Vučićit se kishte bërë një gabim të tmerrshëm duke u larguar nga institucionet, tregoi Janjić, i cili gjithashtu pretendon se është më e rëndësishme për temën e referendumit dhe bojkotit mos njohë ekzistencën së një vakumi sigurie dhe institucionale nga bashkësia ndërkombëtare, e cila nuk e lejon Vučićin të zhvillojë asnjë bisedë për kthimin e serbëve. Lista serbe sipas pohimeve të Vučićit ka marrë iniciativën për t'u larguar nga institucionet, me daljen nga ato bojkotoi zgjedhjet, duke pretenduar se bashkimi i komunave serbe duhet me patjetër. Janjić gjithashtu beson se kjo është pjesa më e turpshme e rolit të listës serbe ndaj komunitetit serb, sepse me këtë ata legalizuan dhe legjitimuan më pas gjithçka.